aktiviteti tyre kryesorës mbledhja e informatave, shpërndarja e propagandës rreme dhe rekrutimi i njerëzve për narrativën kundër Raçokut. Domethënë që të veprohet kundër narrativës së Raçokut, kundër të vërtetës. Kinse UÇK-ja i ka vrarë ata njerëz që janë gjetur në fshatin Raçak. Dhe të kundër përgjigjet me plot forcë dhe a ditë çka konkretisht kanë bë? Pra, nëse po themi po dim për temën për cilën kanë punu. A dim për veprimet që i kanë bë? Pra, konkretisht. Disa po. Për shembull? Disa po. Rekrutimi i njerëzve. Për të cilët janë shpërndarë narrativat e rrajshme, joshja e tyre, premtimet e rrajshme, dhe e gjitha kjo në shërbim të shtrembrimit të historisë së Raçokut. Por, nëse kishin arritë këte, atër ishte demantuar apo ishte devalvuar edhe intervenimi i NATO-s, që është qëllimi edhe kryesor i Serbisë dhe i Rusisë. Okej. A preja shtot mundësia që, pra, apo nuk është çështje kjo, që është punu për hesapet e gjykatës speciale, apo kjo është diçka e ndome? Një temë e ndome. Pra që s'ka lidhje me përpjekjen e, po themi, të dërgimit të dëshmive, të rrejshme, të parrejshme, si do që të konsideron, pra, për funksion të gjykatës speciale, apo është diçka tjetër kjo? Leo, s'ka lidhje me ato. Do isha shumë naiv për të besu që gjykata speciale e angazhon një operativist të shërbimit sekret sërb për të vepruar në mënyrë klandestine në Kosovë për të mbledhur informata. Gjykata speciale bashkëpunon me institucionet e Kosovës dhe mund të bëj kërkesë legale për çdo lloj informate. Plus që ka edhe Euleksin këtu. Po. E ka të deleguar në instrumentin e vet, i cili mirë është si mundësi, po nuk lidhet me në asnjë mënyrë. Kjo është veprimtari subverzive e shtetit serb, i cili edhe njerë e demonstron forcën e vetë në teren, në një shtetë të ujë, në një shtetë demokratikë, sovran, duke u munduar që të destabilizoj në gjdo mënyrë. Në tonë, kjo është një piesë e luftës speciale apo luftës hibride të cilën Serbia e banë. Të këthejmi në qeshorin e 99-ës edhe të përfundoj këtë mendim, me 12 qeshor, viti 99, aeroporti Surqin në Beograd, kur qyki Ivica Dačić i Kosovës në Thojza, në pres konferencë thotë, sot fillon betejë për Kosovë. Dhe më thonë, në ditën kër kanë kapitulu, kër kanë humbë luftën, kër një kanë fillu të rejekja, ajë Beograd e deklaron këte. Dhe më thonë, ata kur nuk jenë ndalër së reshturi luftës kundër Kosovës dhe kur nuk do të ndalën. Këto loj veprimtarish, unë mendoj që janë të planifikuara para prakesht, mendoj që nuk janë të vetmet, mendoj që do të ndodhin ende, dhe sigurisht që do të jemi edhe të përgatitur, por jemi edhe të përgatitur për këto lloj të operacioneve të tyre, sepse i kemi ndërtu të gjitha institucionet relevante për këtë. Dhe kjo e ka, kjo që ka ndodhë sot, fakt, si që tha edhe miku im, zoti Ramadani, e ka edhe simbolikën e vetë që e tregon që një operacion i shërbimit inteligent Kosovës është kry me sukses në një. Qëka e nën kupton kjo? Kjo e nën kupton që Serbia mund të dërgoj sa do, don, kendo, por nuk mund të luaj ashtu si që ka luaj tërë më heret. Qërish, ka institucionit ashtë, pra nuk është... E dyta sigurisht që është edhe për publikun që e dëshmojnë që Kosova i ka ngritur kapacitetet edhe shumë qka mund të ndodhë në Kosovë, në thojza pa e ditur, jo, nuk ka shansë. Nuk ka shansë me ndodhë në Kosovë, diçka pa e ditur institucionit? Nuk ka shansë me ndodhë, mund tjetë e relativizume, mund tjetë e rëndësis pak ma tullë, pak ma trondë, apo reagohet... Për që to besë kishim bo? Ka operacione që janë, të zomë shembul, që janë në përgjim në mpërsjele me vite. Mund të ndohë, me vite. E treta që është njëjtë e rëndësishme, që jemi dëshmuar si partner i miqve tonë i besushëm. Okej. A mund është me apo profilin këtyre dy personave të arrestuar sëtë?
pra, a më nësh, mi dhënë disa detaje të profilit të tërë. Pra, bëhet fjallë për Bedri Shabanin dhe Muharrem Qerimin, të dytë janë nga Ferizaj, janë të dyshuar. Pra, të dyshuar. Spare të dy personat, si pas informatat që egzisojnë, janë persona të njohër për sektorin e sigurisë. Kja me përkthy për popullatën, i bje se janë njerës që janë trajtu edhe ma herët pej institucionën e sigurisë, pas shka se mos kënë pasur akta kusë. Dënime, ose akta kusë. Sa dhjunë nuk kanë dënje rast. Pra, kër po flasim për njerës të njohër për sektorin e sigurisë, po flasim për njerës cilët kanë qenë në lupën e sektorin e sigurisë për një kodë saktume. Pra, surveju, mëset në lupën, të theme kushtimet. E dyta, për një përshama për e këtyne, ka rrasë që ka dërgu letër ankesë dhe të kofi anone, kërë ka qenë... Po, është Bedri Shabani, kërë kanë heqë për i dogonat 2004. Dhe atëher kanë qenë dogonat të unikut, pra... Po, fjasim për persona, si pas informatave egzistuse, me predispozita serioze të keshpërdërimeve. Prap këto, për me qenë isok ligjëresht, dëshmohet gjykat, por se përflasim për ato që ka egzistën detash. Ajo që është te për menësi, është që spionaje me nenin 1924 të kodit penal të Republikës Kosovës, është prej veprave matrona dhe dënohet minimalisht 5 vjetë burgim, e deri në burgim për jetëshëm vërstësht prej... Gjose t'jënë që për ta jënë të pakten 3, pra mund të rezultoj me 3 vepra, pra të ndryshme. Ajo varet pasaj se se dëshmohet në gjykat, po nëse dëshmohet në gjykat, i bje 5 vjetë minimumi, e maksimumi është dhe në burgim për jetëshëm vërstësht prej cilës prej pikave, respektivisht paragrafeve, mund të dëshmohet. Mund ndodhë që nuk dëshmohet fare, ajo është këtë një situatje dhe. Ajo që është më rëndësi po ashtu, është që këto loj operacionës, normalisht që prej Serbis, normalisht që të ndojnë me i gjithë personat që të janë ma të cenushëm, që kanë probleme të caktume, mbi cilat ato probleme i ambulanë, qoftë, financiare është kushtimisht, sepse nuk e di se cilë është baraz vlera e veprimit, pra cilë i ka qenë motivi personal i veprimit, qoftë me një problem tjetër caktum, apo qoftë në, sepse Serbia funksionanë me shantajë dhe me kërsnime, qoftë pejtë kalumës, apo të tjera. Serbimi tyre ka kompetenca edhe ekzekutive, nuk dine se ka ndryshu ligjin ndërkohë. Pra, në mëndë, të doshmo me qenë korekt. Kjo është komunikata e Prokurorisë Speciale, vetëm për sërim, pas të e vazhdo një burim. Prokurorisë Speciale e Republikës e Kosovës e njoftën opinionin publik se pas zhvillimit e hetimeve disa mujore sot në bashkëpunim me Policinë e Kosovës dhe AKI-në, ka zhvilluar bastisje në dy lokacionet të Kosovës dhe ka arrestuar dy persona me nënshtetësi kosovare të dyshuar për kryerjen e veprës penale spionazhi nga neni 1924 të KPRK-s. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ndaj të dyshuarve ka nxjerrë akt vendim për ndalim prej 48 orësh dhe ndaj të njëjtëve do të ndërmerr të gjitha veprimet e nevojshme hetimore. Shka është më rëndësi është që në informatat që egzistojnë, në bastisje dhe dy lokacioneve që ka ndodhë, Prokuroria ka arritë që të merë informacione shtesë, ja zakonisht të rëndësishme për dyshimet që i kanë për personat në fjallë. Kanë gjetë prova në banesat të tyre? Po, mendohet, supozohet që kanë gjetur provat të cilat i kanë dhonë shtysë edhe matë modhe, apo e... i opin evidenca për hetimet që vazhdojnë, normalisht që vazhdojnë.